Absolutisht, se kjo është teoria që ulët turizmet nga Damian Gjiknuri, po prapo jo a them është loje Edi Ramës, që të mos merresh me atë që është Elbi, po të merresh se me kë ule, po Damian Gjiknuri qarë është? Ushtari Edi Ramës është. Gjithë teoria që kam bërë debate me shumë njerëz, thotë jo po si ulët me Damian Gjiknurin. Ore zotri, unë do luftoj me Bishën, ti më thua, shko lufto me Klyshët. Nuk luftoj me Klyshën e Bishës unë. Unë do luftoj me Bishën. Kam marrë përsipër të përballem, të luftoj dhe Bisha në këtë histori është Edi Rama. Ça janë të tjerë të anturazhit i janë Klyshët e tij, të cilët të gjithë kanë bërë veprimet çaj u ka kërkuar Edi Rama dhe kjo është më së qartë. Për sa i përket asaj që është shumë e rëndësishme, dënimit. Kjo është testi Edi Ramës se ka një nga kushtet e Bundestagut. Kështu që ne nuk lëvizim asnjë milimetër nga ato çka kemi kërkuar. Një nga kushti 8 ai 9 duket është dënimi dhe nxjerrja përpara drejtësisë të të gjithë personave të cilët janë implikuar në manipulimin dhe në korruptimin e zgjedhjeve të 2016-s dhe të 2017-s. Kështu që kjo nuk është detyra jonë, kjo është detyrë që e ka qeveria, e ka sistemi drejtësisë, sepse mos harrojmë që edhe ky sistem drejtësie, të cilin e kemi votuar me 140 vota me konsensus, tashmë i erdhi momenti që të tërgoj është i kapur apo s'është i kapur.